Është vërtet që Ramush Haradinaj është ndaluar në Francë në bazë të një urdhër arresti të lëshuar nga Serbia në vitin 2004? Jo, kjo nuk është e vërtetë, fare nuk është e vërtetë, thash edhe më parë që Serbia ka përdorë një të drejtë të veten për të ngritë një akuzë të re ndaj Ramush Haradinajt. Dhe a është vërtet se është kërcënuar prokurori francez me jetë? Ne kemi po ashtu informacione se prokurori i çështjes të Ramush Haradinajt është kërcënuar me jetë nga disa njerëz të cilët mund të themi që ose janë naiv ose qëllimisht dëshirojnë ta dëmtojnë çështjen e Ramush Haradinajt dhe ta, si thush në thojza, ta ndihmojnë ekstradimin e tij në Serbi. Është vërtet që është kërcënuar prokurori i çështjes, prokurori francez, dhe kjo shifet me seriozitet shumë të madh në vendet evropiane, kërcënimi i një prokurori, por me sa unë kam informacion, shërbimet perëndimore veç i kanë rënë në gjurmë se kush e ka bën këtë kërcënim gjoja në mbrojtje të Ramush Haradinajt, gjë që nuk e mbron, por e damton shumë rënë.